Shëndetje të gjithëve, mirësevini në Sot Live në Shqipëri. Programi i cili përcjell tek ju në kohë reale të gjitha zhvillimet, lajmet e fundit dhe raportimet me kolegët tanë. Shtypim bisedën në studio dhe nëpërmjet Skype-it për të marrë informacionin e dukur të ditës. Përshëndetje, jemi bashkë deri në orën 14 në këtë transmetim të drejtë për drejtë, së pari njohim me titujt kryesor. Tre persona u arrestuan pas hetimeve të policisë dhe prokurorisë të Tiranës, të kapur me përgjime dhe prova të forta për falsifikimin e dokumenteve të rëndësishme. Të arrestuarit falsifikonin diploma, certifikata pronësie, karta identiteti dhe kartë moneda, dhe sipas prokurorisë, përfituesit që kanë paguar shumat majme, i kanë përdorur për të përfituar pasuri dhe për t'u shmangur ligjit. Ministri i jashtëm grek Nikos Dendias deklaroi pas takimit që zhvilloi në Tiranë me ministren e jashtëm Olta Gjatshka se diskutimi kryesor është fokusuar në çështjen e ndarjes së ujrave detare dhe ku është rënë dakord që të kalojë në Hag. Gjatshka tha se ka kërkuar gjatë takimit heqjen e ligjit të luftës nga Greqia. Pas shpalljes së kompanive fituese, nisin sot punimet për ndërtimin e godinës së teatrit të ri kombëtar. Policia ka rrethuar zonën ndërsa aktivistët për mbrojtjen e teatrit po protestojnë pranë ministrisë së brendshme. Deputeti socialist Elion Braçe ka depozituar në kuvend një nismë ligjore që synon të ashpërsoj masat kundër zjarrvënies. Drafti po ashtu ka qëllim të ulë ndotjen në mjediset, sidomos gjatë periudhës së verës. Shtabi i krizës së popullit serb nga veriu i Kosovës ka ftuar serbët për protestë më 22 dhjetor në Mesditë. Kjo protestë sipas shtabit do zhvillohet për shkak të kërcënimeve të fundit Albin Kurtit, i cili sipas tyre bëri thirrje për zhdukjen e popullit serb dhe vrasjen e serbëve në barikada. Presidenti i Ukrainës Zelenski konfirmon në Twitter se është nisur për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai shkruan se ndodhet në udhtim për të forcuar aftësinë mbrojtëse të vendit të tij, për të forcuar marrëdhëniet me SBA dhe pritet gjithashtu të mbajë një fjalim në Kongresin Amerikan. Janë shoqëruar me kaos dhe pasoja fatale në Buenos Aires festimet për pritjen e kombëtares së futbollit që u shpall kampion e bote. Një person ka mbetur i vdekur në përpjekje për t'u hedhur në autobusin e hapur të futbollistëve, ndërsa një fëmijë 5 vjeç ndodhet në koma, sipas mediave.